Jam djeg, nuk se di qa mëj më thonë, se di që shohin njerës të... Jam kon dashni, jam dashni që ta është, nuk është ashtu sa që ndodhë shpesh. Nuk se di qa më thonë, ashtu kon njerës normal që... Kur lidhesh me dikan lëndo, shiovesh për arsyet që ja, po për adin zdon ku ki qef me shku lidhja ka njerë nuk shkon. Është sen normal, ashtu nuk është najsen tragike. Adin vjen me këto, si me shu ka njerë dhdo, shka njerë vajto, shka me bo, adin.